Orkestra e Stasperës së Nisë e Skodrës në kolëru këtë suasjet bukur me kongë popullore e Skodrane që mi kone për më... Kuper mu erdi baba erdi baba, baba i ime që me donë asësume që... Rajtim mi se gjej bob mi se gjej për shtet bob spektatori bob, se kena hi në stratë profesioniste të Skodrës që po bëjnë kongë popullore ka nërë të gjithë të spektatorët Dasa mirë që i dojnë, ka së fërë kongë popullore, i lirë zoga në kongë nësë kam pënullë e vetë bilitet. A pa mëllë gujen? Kusë? Una? Ja pa unë, ti pra? Pa, a kena, a, fërë? Mëllë gujen. Se së konë unë? Si i poshtër. Kusë mërë? Ti. Ma të babë se ka njerës të së mundë. Jithë mikës, me ta rrasë shputë. Se e ke lanë për fundë vitita? E sa, a? Në gjë këtu! Se së konë babë, pa? Në gjë këtu, mas e pra, se të këmë bërë, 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 apo mi fa një 10.000 lektesit e së fund vitit, që atë dhe qëllë ka fanë, mësusja ku të stare, kena me si u tonë ka 100.000 lek, se kena mëramje, dhe kena bërë mëramje për vitin e ri me bërek. Një gjak të iherë, shkova në shkollë, je i keqë, je i poshtër, edhe së dina si sënë. Kusë onë? Ti. Ma i mirë një shkollë, ma i pari i klasë fundit, që kam kërë vetë. Mirë, e si e një? Si e me gjuhen? Gjuhen, që se përko gjuhen? Po të rrasi kështë përta përta përta. Që përko mërë bërë gjuhen? Gjuhen, mësim gjuhës. Që të thonë, mësu si gjuhësa? Pa. A të thonë që për mua? Për ti? O, që përko i nota i mund. A ti që përko thonë i ditë? E, Marti, që kej si përna hapes. Ta mojnë? Sa mu. Unë i sasë, jo më mësu, që më nuk jëm të hapë. Pa, pa, në në mërët mua betë, në në mërët... Kështë të hinë, kur kresë këtë të tjo kja hinë? Kuj, mua ati? Jo më pasa shpirtin e bëmës, a se lo hishmi në këndër mu familje sotë. Në gja po, si më të pytë mësuci, pa, ma thuj fjallë gjatë, e se dinë shkërem thuj fjallë shkurtë. Kusë më thonë fjallë shkurtë, kom thonë fjallën më të gjatë, mërë bëmë. Pasa kërëtëm? Si marë babë, ke falë lastiku që ka 7 gjema L-A-S-T-I-K-U. Ja marë babë! Baba gjata ma babë televizori Ju ka ma gjata ma babë, se lastiku, që e lastiku? Fjallë ma gjatë, es lastiku, që sa s'gjatët, he? Si po t'i... Hajde, hajde këto, hajde, hajde se, justifikimet i këtë tuja ty. A i gjusë një është tutë, të lanë tjere ka mirë fërtë. Pa, e këtë mirë shumë ty. Se jemi shumë mirë me mësime në fundin e vitit, në ka thanë su se mësu 100.000 lek. Pa e mora veshtë marë, pa një histori i marë, një histori ku për ty. Për që se kom bërë histori, a ka thanë mësu se histori sa? Pa. A që sam ka i nada e mu. O, që sam ka i nada, di sam dhe i ditë. He, Marti, he, që ke si e da pa më hape sa, se ma falë baba jetë nëj leka? Pa ja falë unë, me t'kallu klasë e dy. Musë më kje falë kur gjotë dhe i tesë. Ty t'a fa... Jo. As i lekës t'a për falë. Pa, pa. As i! Kemi me falë... Një që këto? 100.000 lekës. Pa dhe më shuzë, jasë kene me kallu për vitin e ri. Një që këto i herë. Një histori, unë jam mëj pari, mëj miri. Si ma bërë t'ka pytë, kur ka luftu Aleksandri mal, e mas me edhi. Po, ka pëhytë, së kam ditë, së kam si me ditë, kur se ka libri të shkrume. Pa, ka për libri, qërë e ko ke libri? Ku mërë babë e ka, hë? Aleksandri mal ka luftu, hë? Andë, hë? Treqen, hë? Pëpik, hë? Epik, hë? Sëpik, a ka shkrume? Një kja është? Një kja është. Që ka luftu Aleksandri mal? Pa. Një kja? Një kja. Mëra, pika kam këtu sa targë makinet. Pasa shpirtin e babës kam kujtu sa dorë makinët. Po mësusja kujtestare? A, që jam dënë fartë mësusja kujtestare. Vetëm a jam dënë më fartë së tanë.
A ti sa marë, për di sa s'kej, hajde, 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 edhe e frohë mënë. Pa të puthi thot në vend babës, edhe puthi. Si ma babë, ju ka pëjtë në fund viti, ju ka thonë, si e imaginoni vitin e ri, plakun e viti tri, pa, ti fletë marrina. Ja, kam thonë, taman. Si e ke thonë? Unë më përgjigjë ma mirë se tanë. Aja në piti tanëve, më dhe i marri rrëdha mu, edhe më tha, si e imaginon, tha vitin e ri, ti altin, unë i thasë, thasë, bëgër tanë pasas, i thasë, si një dasë, i mollë, i pa qefën. Po pëse marrë babë, në fundat ka pëjtë më se që jo bjen viti ri, marrë babë. E i thasë, si më gjithon ti. Se që të kam thonë, unë? Unë, a të kam thonë, që po më bjen për viti ri, e më gjithon, të fatë bileshin.